shpërnga jeta ime, dashni dhash, të mujta, shka po do ma shumë, vetë me ta ma maru dhe një përshesh me kosë. Ju vëlla, një përshesh me supë. Hajde se po shkoj pi noj fmi, gjumë pi thamë, bini fleni që e u thiri më që. Kalo është mirë, qa. Hajde, ndoshe me ty ushqy se jo ndryshe. Më da. I, hajde, hajde. Tëng, Majmune. Allah o e qështë. Faleminderit shumë, shumë krejtve, shumë faleminderit. Ma bën e follow. Kuh, po ma qënë kë majmune lajfin, po s'du me pranu, valla. E faj majmune ha, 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 ha. O që ma që ka këtë kozë ma fë invite ju valoj. Dhe i dja që ma së më këtë thamë. Loki, faleminderit, faleminderit, shumë krejtve, shumë shumë faleminderit. O hi vlove bia va. Ok, gëhobëm. Qka u bobre? Qysha va, po unë e hupa finalen me gurgin, oj lapiko, serda as te as një veja. Me orë me e jashtë të zhiven të vishi. Shumë shumë faleminderit krejtve. Rufej. Runi ose pjo rruk rufeja. Dijysh kur të rruk rufeja. A den qke rufeja? Qke rufeja është me të rruk reja. Që thesha më ka rruk tri reja mas... Tri her reja mas kreja dhe sënë së më ka gjitë. Që kja është qaja rufeja? Qa është të thujnë? Rufeje thujnë... Se të nëri thëshin... Reja. Të rruk reja. Që këmë thonë, tri herë më ka rrugë reja, po së më ka gjithë sanë. Bëllë ka të rëllovë. Ke thonë që nuk e si aji, ndole ma zise aji. O rëfeja, je të hinti këta këtë ja? Se ta poshë galerin. O, se për të këqyrë më galerin heq. Vëqë dje e këmë këqyrë galerin, si shë që e plëcej. A din që shtash ka me qitë këto veç trejna me gju. Kena lujtë bashka kja rua. Zdi. A një e paska hem një këto me ndohem. Garant ma ke lidhë zhiven. Ose ta kom lidhë. Nalë, qëtu ka me lanë vish trejna me gjumë. Heq kur gjatë jitër trejna, gërë fër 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 fër. Trejnat janë të pinki, po në di, unë e pinki me kanë të rishë bashkë, më ka bo vërës. Me kresh nikën këna bo... A, valoj se disë pun kujtuat sa kam hi me platë. Kam hi me shumë njëzë. Me lësur e vërtit ishtë të zane. Jo, jam të të zane.
Faz pinet maldade. Você vai carregar. Ela é para gozar, né? Que tão cheio que se ai. Mama, faleminderit. Mama, já não dá. Abonhamento é só de conseguir, né? Malësërë mësë lezëmë komentet negative të je pifem në me furta. O, faliminderit për kompliment, po nuk do më thonë koment negativ, a je shtë atë zonë. Albion, faliminderit. E më ke thonë që nuk je si jaj. Jema e mira zama, faleminderit. Albion, faleminderit. Bëldyshis, ma pranoj kalojve. Hashim thot që, Hashimi të më këqyrë pe jatijet. Shëkoj emrin. Hashim e faleminderit. Behold, gëspu. Hashimi se meriton më shku në hag. Se kam më këqyrë në live. E së po di me kanë me hi laj. Po vjen i natë me hi me këtë farë majmune se tani o kresh. A të hi o you hit my side. Yeah, I need some more jump. Oj malë sore, oj malë sore, pak ma borë se bora. Ti pra mu smune o nësët, Allah kërrejt me ren, ren me ren. O kë gripi tonë vepi bjen, i kam kuptu.